diploma dhe mirë se erdhët të nderuara zonja Zotrin. Ngjarja e dy ditëve më parë me 4 të vrarët, kryera të paktën sipas burimeve deri tanishme nga prokuroria nga Kostadin Xhuvani, nuk ka tronditur vetëm opinionin publik, por edhe strukturat e shtetit. Parandalimin e krimeve të mundshme, mos ndëshkueshmërinë në këtë vend, por edhe lidhjet e politikës me krimin. Për këtë do të analizojmë sot, por edhe zhvillimet e tjera të kësaj jave, veçanërisht lidhura me guvernatorin dhe marrëdhënien e majorancës me opozitën. Ja ftuarit e mi. Arjan Vasjari, analist. Kostandin Xhuvani për të ishte thjesht ekzekutori një krimi të porositur nga një drejtësi kriminale, ndërsa policia është paradoksale në objektivin dhe sjelljen e saj gjatë këtyre aksioneve të marra kohët e fundit, pasi në emër të sigurisë po shkakton frikë tek qytetarët. Arjon Sulo, kryeredaktori gazetës Mapo. Historia e Kostandin Xhuvanit është ajo e një djali të falur nga drejtësia për vrasje fal pushtetit politik të prindërve. Pasi ka parë që ligji nuk është i njëjtë për fëmijët e politikanëve, ka vazhduar në rrugën e antiligjit, i keq kuptuar se jeta reale me vrasje e drogë është si filmat që ishte rritur. Lutfi Dervishi, analist, me satir komenton edhe ngjarjet e fundit, ndaj këshillon se për të shpëtuar jetë njerëzish, për të rritur sigurinë rrugore në maksimum, krahas kutisë së ndihmës së shpejtë me gërshër, garza, alkol, jod, termometër, në makinë duhet të keni me vete edhe një mjek. Kështu realizohet edhe premtimi për mjekësi falas. Ju falenderoj që jeni sonte këtu. Do ta nisja me krimin Zoti Vasjari, i cili në fakt ka tronditur opinionin publik apo një pjesë të cilën ne pasqyrojmë pasi është debati gjatë se kush e reflekton opinionin publik në Shqipëri. Si ishte sjellja e politikës sipas jush ndaj këtij krimi? Në fakt unë them që përpas shumtisë krimit dhe them që politika në saj ishte temi akti dytë i shumtuar gjithë kësaj historie i politikës papreshti nga dy krahat. Ishte sigurisht reagimi shproporcional si gjithmonë i opozitës, e cila nuk po shpëton, themi, nga një sindrom këtu e 23 vjeçari, çdo opozite për të përfituar kapital politik, për të nxjerrë vijën politik nga gjithçka. Përpjekja e, për shembull, kam parasysh në zotin Berisha për të gjetur një lidhje mirëfilli politike në krim për mua ishte e tepruar, ishte e pavend, pavarësisht faktit se bëj fjalë për djalin e një ish deputete tashmë. Paq nuk më duk korrekte, paq më duk jashtë logjikës gjërave dhe reagimi i kryeministit Rama, i cili në përpjekjen e tij për të sfumuar, për të retushuar atë krim makabër, përpiqej të gërmonte në historinë e qeverisë së 8 vjeçare, Partisë Demokratike, për gjetur aty themi detaje ngjarje dhe për të bërë lidhjen se në atë kohë situata ka qenë edhe më keq, edhe më dramatike, kështu që nuk duhet ta bitemi pse ndodhen edhe sot. Pa në këtë pikë pamje, për mua nuk ishte asnjë gjë e sjellja e tyre, është thjesht një sindrom i gjitha opozitave dhe gjitha pushteteve, të cilët në fakt nuk kanë mësuar të sillen politikisht në ngjarjeve të tilla dhe përpiqen që tash t'i shkarkojnë përgjegjësitë e tyre apo të gjejnë fajtorin gjithmonë tek tjetër për të kundërshtarët politikë. Arjon, si analizove situatën? Po e njëjtë, ishte thjesht për të fituar kapital politik dhe për të ikur të vërtetës. Të dyja krahat kanë histori të njëjtë me fëmijët zullumqar apo problematik. Si ish majoranca, opozita e sotme dhe majoranca aktuale, dhe jo vetëm këtë rast. Përdorimi i ish deputetes, i Luiza Xhuvanit, në atë moment shumë të rëndë për këtë një moment fatkeqësie, sepse duhet të ndajmë edhe pjesën njerëzore nga policia politike. Ata janë një familje e respektuar artistësh, që fatkeqësisht në pjesën e tyre edukative për djalin nuk kanë pasur fat, apo kanë dështuar. Dhe në një moment atë tillë, veprimi i Ramës për ta marrë në atë ditë, në ditën më të keqe të saj, e tregonte pamja, veshja, për ta marrë dhe për të thënë që, për të shkarkuar të ajo që unë për e shkarkoj tani, kur ajo doreqen mund të bënde në mënyrë shumë personale, shumë diskrete, shumë të butë, mbase një pa zhurmë në fare me një deklarat për shtypë se nuk ishte se nuk do të bënde, Rama ndërkohë e përdori politikisht për të thënë që e shkarkova, e shkarkoj përgjegjësinë, gjë që nuk rezultoi e vërtetë, se si që dollën më vonë ngjarjet, policia dhe gjatë këti një vitë gjysi ka pas problematika mos veprimesh me atë gjë. Njësoj edhe për ish majorancën, e cila i ka këto mëkate në kuris,
përdori një gjuhë dhe një frazë, një veprim që prap lëshirë keqe, prap e qonë në ngjarje në thjesht në përdorim dhe asgjë tjetër. Ludi? Do, unë besoj që për disa muajsh ne jetojmë në një situatë ku një ngjarje e madhe në përmas të skandalit i zë vendin një ngjarje tjetër, dhe gjitha këto kalojnë pa nxjerrë mësimet e duhura. Duhet të në fillim diskutoj gjatë muajve të parë të verës çështja e gjyqtarit gjykatës apelit, pastaj erdhi rradha e fatkeqe e bankierit Santo, pastaj erdhi rradha guvernatorit, pastaj erdhi Papa, pastaj erdhi rasti që po diskutojmë. Dhe në çdo ngjarje të tillë, ajo çfarë mungon është nxjerrja e mësimeve dhe analiza, themi pak më e gjerë e situatës, si ndodh. Po ja ta zëm. Ka dhe, domethënë nga njohuritë e kufizuar juridike, ta zëm, gjyqtari nuk mund të jap një dënim për te asaj çfarë kërkon prokurori. Por për te masës që kërkon prokurori, domethënë nuk mund të jap. Por në këtë rast, po bëhet një analizë të themi për rastin e parë të vrasjes. Po 3 vjet më parë të rastit. 3 vjet më parë. Do të thënë, nëse do të kishe drejtsinë atë kohë, do të thënë, mund të ndodhte kjo ngjarje kopshme? E dyta, për rastin e Gjirokastrës, të Lazaratit, do të thënë, nuk është gjë e lehtë të dalë policia në një komunikat dhe të thotë, një nga 26 persona që ka qelluar është Zoti Gjuvani. Dhe pastaj të mbesi një gjë e harruar. Do të thënë, o ka gabuar policia dhe kërkon ndjes publike, o është mashtruar opinioni publik me shfaqen para parlamentit. Dhe tjetra që ka të bëjë është përdorimi, ose të themi menaxhimi situatave të tilla. Dhe në një ngjarje shumë të rëndë nuk ka nevojë për publicistik të kulluar, apo të themi për figura, për metafora, për të bërë analiza, krahasime, apo për të thënë që ne jemi ndryshe. Dhe në ngjarje është aq e kopshme sa që nuk ka nevojë, dhe në meriton peshën e vetë të trajtimit. Edhe mënyra e përdorimit televiziv dhe mënyra për të shuar, themi, etjen e opinionit publik të shfaqë në mënyra agresive në rrjetet sociale, duke ofruar diçka, në këtë rast dorëheqja e deputetes, që mund të kishte zgjedh format të tjera, një deklaratë e thjesht me vërtet fjalë të ndjera, se dukeshin fjalë të lexuara, më tepër se sa fjalë të ndjera, pa qenë nevoja për ta bërë në mënyrë televizive, ndoshta do të kishte një efekt tjetër. Ajo çfarë kam vënë re është që ka pas një reagim dhe nervozitet më tepër pas show-t, themi, në televiziv, sesa nëse do të kishin pas, themi, një zgjidhje tjetër. Druaj se do të kalojnë disa ditë dhe prap do të ndodhë diçka tjetër, do kthehemi tek ajo, do e harrojmë këtë gjë. Do të thonë se çfarë ndodh, do të thonë nëse nuk ka një analizë, një përgjegjësi për ngjarjen e fjalë, duke filluar që tek rastet e policisë, ku do me Lazaratin, Gjirokastrën, ngjarjet e tjera, faktin e lëvizjes nëpër Tiranë. E tjetra është si ndodh që njerëz problematik ose njerëz të skeduar, potencialisht problematik, janë jashtë vëmendjes policisë. Dhe si ndodh që, do të thonë, nuk kaloi 20 sekonda dhe policia gjendet me fletën e gjobës përpara, fokusi i gjëra, prioritetit, përqendrimi i kësaj. Po, mund të them çka atëre lidhur me aspektin kushtisht të krimit me përgjegjësinë politike, me përgjegjësinë policisë, pothuajse është thonë gjithçka do vijoj të thuhet edhe për pak ditë. Ajo çfarë mua sinqerisht më ka bërë përshtypje në gjithë historinë, në gjithë themi dramë, në gjithë tragjedi madje, është themi një komponente hipokrite e shoqërisë shqiptare, dhe jo vetëm shoqërisë shqiptare, por edhe medias, e politikës po. E ç'a do të them? Po qikoje në rjetët sociale, po qikoje një pjesë, po thuaj se pjesë ndërmuese të analizëve të medjes e tjere tjere, nuk ndoshta me drejtë, ma dje me të drejtë nuk ngopën me dorheqen si politikanet të zonjës Gjuvani, po shkon më te, kërkuan edhe dorheqen e saj si nënë. Arin dherja ty sa ti thoshin që përse ti nuk e denoncove djalin tëndë, shumë analist, përse ti nuk e denoncove djalin tënd në periudhën kur ai bëri krimin apo në vitet më pas, ndërkohë që shumë këta analist,
shumë të analistë. Më kanë kërkuar mua të kaloj djalin dhe vajzën e tyre. Shumë prej tyre. Më janë futur mua miq, pra e kanë qenë kaq biologjik ndaj fëmisë tyre, se kur ka qenë puna për një provim, kanë marrë miq, më kanë futur miq mua, mos i zëmë emra se nuk është një, janë shumë të tillë. Por mos fol për politikën nga ana tjetër. Kishte sot, edhe sot, ka pas analiza të cilat e atakonin zonjën Gjuvani me të njëjtin arsyetim, ndërkohë që këta individ, këta analist, për shembull, nuk u kanë kërkuar ndonjëherë llogari prindërve të tyre për atë çfarë mund të kenë bërë në kohë tjera, sepse nuk dua të ose analist të cilët përpiqeshin të ndërtonin një paralele mes 21 janari, që është një makabritet shtetëror, se ky nuk ishte një makabritet shtetëror, i 21 janarit, dhe ndërtoni një paralele gjithmonë për të retushuar këtë, duke e shkarkuar tërsisht përgjegjësinë e Salim Berishës, dhe duke arruar paradoksalisht që shkaku i 21 janarit është ai me cilin sot qeveria ka bërë aleancën, po atë nuk e kujtojnë, domethënë. Pra, në të gjitha rastet po shikosh, është një hipokrizi endemike e sistemit, e cila se mund ta kuptoj deri diku politikën, është në punë e saj etj. Po media, analistët etj. Nuk mund të jenë kaq hipokrit ndaj një akti i cili tashmë përbën një fenomen shqetësues për shoqërinë. Nuk është një akt izoluar, e kupton, nuk është një akt izoluar. Çështja e përdorimit apo keq përdorimit apo e transferimit, themi, të imunitetit të një prindi tek fëmia, siç është rasti edhe i Gjuvanit, domethënë nuk është një rast izoluar. Kemi tjerë, ne po mos i zëm gojë, domethënë se kemi plot raste tjera këtej dhe këtej. Këtë dimension hipokrizie e ke parë lutje? Në rrjetet sociale, në komunikimin publik? Normalisht, domethënë një shoqëri si e jona nuk është rritur si një shoqëri informacione, është rritur më tepër si shoqëri thashë themi dhe një farë mënyrë hipokrizie për të dukur ai që nuk je. Por gjithmonë ngulmoj tek ajo që kur një ngjarje është rëndë, ajo meriton të sitet dhe të nxjerrin përfundimet e duhura ose mësimet e kësaj, sepse po kaluan pastaj me histori e tjera, do të thotë kjo do të kalojë si çdo gjë tjetër e rradhës. Jo, po, a ka kush moralin që të flas për Luiza Gjuvanin si nën publikisht sot marrë dhe të analizoj, a duhet bërë në këtë moment, dhe a duhet gjykuar nëna për djalin që ka bërë këtë krim? Në radhë parë një kemi të bëmi një krim të rëndë. Janë 4 viktima. Logaritë e një më parë janë 5 viktima nga një njeri. Edhe në një farë mënyrë nuk gjykohet si nën nëse do të ishte sjellë si nën, por nuk është sjellë si nën sepse ka bërë dhe të them veprime, don nëna është në shtëpi, po jo para parlamentit. Njëri prej rasteve të saj. Tjetra është pastaj pafuqia për të trajtuar këtë situatë. Don në kuptimin e moshës, ai është madhor dhe është përgjegjës për veprimet e veta, por në momentin kur nëna del një herë si mburoj apo ka kostumin politik edhe i biri abuzon me mbiemrin e familjes apo me emrin e prindërve, siç del, dhe thotë që un jam filani dhe nuk duhet ndaloni, do këtu ka një problem. Shikoj, un jam dakord, domethënë, por un lutem mendoj të që duhet të ndajmë nënën nga politika. Nuk e tha njëri këtë gjë, domethënë. Duhet, jo, më fal, minut, duhet ta ndajmë këtë gjë, sepse un sinqerisht. Po nuk ndahet se kur jam politik. Jo, më duhet ndar, patjetër, sepse un nuk e di nëse do të ndodhesh ti apo unë në një situatë ngjashme, çdo të bëni me fëmijët tan. Shikoj, un Ilva do të preferoja 1000 herë sinqeritetin biologjik të nënës Luiz, sesa falsitetin e këtyre njerëzve, të cilët, domthonë, këtej japin leksione Luiz, i thonë që ti duhet të kishe denoncuar, duhet të kishe shkuar në polici etj. Dhe nga ana tjetër, janë paq hipokrit, ndoshta më shumë hipokrit, dhe jam i bindur që në situatën e Luizit do të silleshin në mënyrë vasiarsi që kanë ti kur del para parlamentit dhe thotë që i bin birs ka qenë atje poshtë këtu. Unë shikoj në dy vështrime. E shikoj se pari si nën, ka dy, ka një. Ora para parlamentit nuk është nëna tani. Instinkti biologjik i nënës, ngelet instinkti biologjik. Ne shikon, nëse duam ta shikojmë ftohtë situatën, e shikojmë ftohtë. Në qoftë se duam ta implikojmë që atje doli deputeti Jovan Gjuvani, e cila ka imunitet, e cila donte të mbrojtë djalin. Flasim ke kryeministrin parlament, do të gjykosh si babati atë? Si? Kryeministri në parlament është baba, ministri është baba. Çi e ka kjo? Çi se kuptoj. Po kështu prapoj themi, kur je në parlament, themi ke një funksion tjetër, nuk je nën babë, motër, vëlla. Jo, lutem, mos të spekulojmë me këtë gjë. Un po them, duhet të ndajmë instinktin biologjik të nënës Luiz. Dhe ka tema të tjera. Si, më fal, un për shkakun un vlerësoj që
fjalia me sinqert, me ndjer, e Luiza Gjuvanit ishte, po, i mbir është një kriminel, po në gjitha raset a ngele djalin. Dhe unë nuk e di nëse një nën tjetër, më falë, dhe unë nuk besoj se një nën tjetër, këtu nuk kemi duke justifikuar atë djalë që është një kriminel, që është i killer, që ka bërë katër nëna të qajnë, nuk kemi duke diskutuar atë. Unë them, një qasje hipokrite, shoqërisë shqiptare, tani, po të listojnë emrat e këtyre analistëve që sot shkruajnë, nuk e di se s'kam lexuar këtë. Ja, po them që Bill Bilosin, japin leksione civike kësaj Luiza Gjuvanit, thonë, ti duhet dilje, ta denoncoj djalin. Nuk është fjala për të dhënë leksione asaj, fjala është për gjykuar rastin. Jo po më thua se gjykojmë eks katedra, e kupton kështu ka jashtë e bëjmë. Jo, jo. Por un them që jo, ke rast konkret, ke katër viktima, ke rast përsëritur, ke drejtësi. Lutem mos të spekulojmë, këtu nuk kemi duke mbrojtur një kriminal. Ai Gjuvani, domethën, me sa fuhet, sepse do të presim vetëm ai me atë që është një krim, një killer serial, dhe këtë nuk e diskutojmë, nuk kemi duke negociuar këtë. Ne po themi, po marrim Luizën. Mirë, tani lutem. Un po marr analizë Luizën si nën dhe Luizën si politikane. Dhe nëse ti do t'i bësh bashk, un nuk e bëj dot. Unë përpiqem t'i ndaj me gjithë përgjegjësitë. Jo, e di kush problemi. Nëna ka ndërhyrë dhe e ka ndihmuar fakti që është politikane. Ky është problemi, ky është tjetër problem. Pastaj futemi tek Luiza politikane, do ta akuzojmë si politikane, po jo si nën. Si politikane do të themi, ti zonjë shfrytëzove pushtetin dhe ndihmove djalin ton. Unë nuk e di se ç'do të bëni këta që flasin sot, nëse do kishin ta imunitet. Do kishin për të njëjtën gjë. E kupton? Por këtu nuk heqim asgjë kritikës ndaj asaj si nën, sepse praktikisht dështoi si nën. Po ne nuk mund të kërkojmë drejtë do të gjejmë nëse bëjmë dot këtë gjë. Ka një moment. Do të thënë si nën gjykosh brenda shtëpisë. Kur je në parlament je politikan, nuk je nën më atë. Ashtu si kundër është përgjithë. Si mund të ndahet ti për shkak nëse do të kishe ti fëmijë në një situatë tillë, nuk e di si do të ndahej, e kupton? Unë personisht jam shumë siç e them, nuk do të ndahej dot, e kupton? Nuk, sepse nuk mund të arri kur të superoj statusin politik, statusin tënd organik, biologik, nuk mund. Para kamerave televizive ti nuk je babai ose prindin në parlament. Shiko, unë nuk e di nëse ai ka qenë Lazarat, e kupton? Unë këtë nuk e di. Policia thotë që ka qenë. Policia ka thënë shumë gjëra, e kupton? Jo, për këtë rast po them jo shumë gjëra. Po në rregull, nëse ka qenë në Lazarat policia, atëherë ne jemi duke i bërë një akuzë drejt për drejtë, jemi duke i thonë, ti policia ka qenë Lazarat, doli rrugë dhe ti sa arrestove. Këtë pra tham. Këtë po them. Po unë nuk e di. Nëse ne do ikim me pandemë ikim, unë nuk e di. Jo, pandema janë këto histori tjera. Ne kemi duke mbrojtur atë, e kupton, sepse po i prapë duket sikur ngatrohet një gjë shumë e madhe. Ne themi të nxjerrim mësime nga këto gjëra, nuk po merremi me histori të tjera dhe mësimet janë, ka qenë rasti drejtësisë. Ka qenë rasti i përgjegjësive politike, ka qenë rasti i mburojës politike dhe ka qenë rasti i negligjencës. Unë jam duke nënvizuar një lloj hipokrizie që është në mjediset e medias, në mjediset publike diskutime dhe argumenton. Nuk është ky rasti sot për të diskutuar për hipokrizinë. Është një ngjarje shumë e rëndë që ka ndodhur. Dhe hajtë nxjerrim mësimin nga kjo, jo të shkojmë te hipokrizia dhe te mos diskutojmë për një problem moral të shoqërisë, ndërkohë që marrim shkasën e krim, po patjetër që kemi drejt ta diskutojmë këtë gjë. Sepse kjo është ajo që i vjen nga bashkimi pastaj. Kjo unë them nuk jemi edhe një herë për lorë, jemi duke, më fal, nuk kemi duke anashkaluar këtë. Nuk po vëmë diskutim këtë. Ne po anashkalojmë pikërisht me këtë gjë. Po e kalova. Ne po themi, hajde nxjerrim kush është ai prokuror që e ka bër, kush janë këto veprime që e ka bër, pse ka bër policia. Absolutisht dakord të dali prokurori, gjykatësi gjithë me radhë. Nëna e tij prap, se do përsëriten prap. Nëse nuk merren do përsëriten prap. Trupa gjyqësore në Shqipëri. Unë nuk e vëmë diskutim këtë lutje. Kjo është një çështje për të cilën ne jemi konsensual, nuk kemi duke diskutuar të unë. Në këtë bijem të gjithë një mendje. Unë themi qasje hipokrite që bëhet tani për të kërkuar që ti moj nën tani duhet të shkojë ta denoncojë djalin tënd. Nuk është kjo në të mirë shoqërisë. Mos e keni në, se kam shumë që u sqarua. Jo, për këtë domethën prap, domethën do ta pranoja logjikën e Arianit deri në momentin, deri në krimin e para 3 ditëve. Dhe të gjithë e përshëndetën, gati ose e kuptuan, mirë kuptuan, dorë heqen si deputete. Ka një moment tjetër, atë që thot Luti, momentin e 26 prillit, kur ai është pallur në kërkim. Dhe ka një letër këmbim policie, prokurorie, ka një lojë të ndyrë mes dy institucioneve, të cilat e kanë lënë pezull arrestimin, kërkimin, e kanë shpallur në kërkim dhe nuk e kanë lëvizur fare gishtin që të kontrollojnë as në shtëpi, as në banes, as gjikundi. Dhe pjesa tjetër atje ku nëna Luiz ngatrohet me politikanin, është pjesa ku ka dalë para parlamentit. Rasti para dy ditve, në regull, i ndodh një nëne të jep doreqe nga funksionit politike dhe merë veshin e nënës, thotë, ky është djali im, do të mbroj deri në fund, as gjë e çuditshme. Në momentin që ka dalë para parlamentit, ka thënë, ja,
ku e kam Timbir, pala tjetër po shpif, nuk ka qenë në Lazarat, si thuhet, ka qenë këtu. Ka këtu, një problem tjetër ka, me ledhëtimimin. Tu ka kapërcim të rolit të nënës, sepse ka dalë në parlament. Mirë, në rregull, po jemi në një pandehëm veç, nuk jemi në një fakt, sepse unë personalisht nuk kam një fakt. Në deklaratë policisë jemi. Policia ka thënë që është një nga emrat që ka qenë në Lazarat edhe pse e troqi, po edhe pse e troqi atë deklaratë janë ashtu dhe kjo është rëndësishme edhe pse e troqi ai para 2 muajsh ka qenë i shpallur në kërkim 1 mujor. Ky është problem, është problemi i policisë. E ndajmë nga pra, edhe një herë policia ka thënë nuk kër, pra doli tha që është, doli tha nuk është dhe ne marrim në konsiderat deklaratën e fundit policisë. Nuk ka qenë. Ai mund të ketë qenë, usë më marrë mëse së më intereson fare. Por që situata është kjo, për të parë në gjithë tonë... Në Shqipëri ka mbi 1000 persona që janë në burg për krimin e vrasjes. Edhe këta kanë nëna dhe babalarë. Rasti konkret ka të bëjë me faktin që ke një njerëz politik, dhe prandaj nuk e ndan dot në një farë mënyrë. Sepse nuk diskuton njerëz për ato 1000 nëna të tjera, nuk e hamon njerëz më mësin, është kriminale ta mendosh kur. Është kollaj për ta orientuar bisedën në një shin në të cilin jemi gjithë dakord. Këtu nuk po diskutojmë fare që ai ka përfituar nga pozita politike e nënës për të bërë ato që ka bërë. Jemi këtu nuk diskutohet fare. Po s'ka nuk kontestohet. Kjo ishte pjesë analizës që donte të bënte Lutin. Në fakt dje kam pas në këtë studio kryeministin e vendit dhe e kam pyetur nëse duhet ta kishte kandiduar Luiza Xhuvani në 2013-ën kur ishte 2 vjet pas ngjarjes ku djali i saj ishte dënuar për vrasje, ja përgjigja kryeministrit. Unë besoj që kam bërë gjën e duhur dhe do ta bëja prap nëse do të rikthehesha aty ku unë isha dje. Është e domosdoshme që ky opinion publik të mësoj të ndaj një kriminal nga familja e vet dhe mbi të gjitha nga nëna e vet. Dakord, opinioni publik, po politika duhet ta ndaj, a duhet ketë një set moral apo kriteresh për kandidatët që zgjedh për deputet? Kjo është ishte pyetja në fakt. Ka ngjarje edhe më të rënda se sa kjo, se nuk është Luiza Xhuvani rasti që duhet diskutuar këtë rast. Është artiste me karrierë dhe njerëz që themi ka dhënë artit dhe nuk gjykohet në këtë, po aty ke rastet më të tmerrshme në parlament dhe sigurisht ka një këtu është hipokrizia e politikës. Do të thënë në momentin që ka pas kërkesa para zgjedhjeve që të paktën publikohet CV-ja e tyre, do të thotë dalin diku 15-20 persona, do të thonë me precedent penal, edhe njerëz që ta zëm batuta në Tiranë, që ka vend më ku ndihesh i pasigurt, po vendi më i pasigurt është Komisioni i Sigurisë së Parlamentit, një nga këto tjerët. Do në këtë sens i kërkohet, do të thënë ndoshta jo thjesht për zonën Xhuvani, por ka një listë tjetër të gjatë, është pak më gjatë nga majoranca, po nuk është përjashtohet edhe nga opozita, të njerëz të cilët janë përgjegjësi direkte, po nuk po i flasim përgjegjësi, po një Edi Rama, dy Sali Berisha, sepse nuk i ka votuar populli, po i kanë rreshtuar këta me listë. Këtu jemi në terrenin e hipokrizisë politike. Këtu jemi në atë historinë pastaj që për hir të pushtetit dhe për hir të marrjes së kësaj, ne do besojmë te Muskuj, do besojmë te këto njerëz të fortë në tonjës atyre tjerë. Këtu është historia e dekriminalizimit politikës, e dërgimit të mesajës. E qëfar do mendoj e oficer policie ku shë njerëz si ka pas, ku dhën... Kontingent. Kontingenta dhe ishe të ashtë që i miratojnë ligja, apo ku dhën i marin santa, qa që këndë, komision hetimore, dëgjimore, hetimore, tjere tjere. Këtu është hipokrizi, të temi, totale, dhe këto janë ato historit pastaj që historia e violinës në Stradinit, që e dëgjojmë pak muzikën pak më mbrapa. Do të thonë praktikisht do të thonë këtë muzikë po dëgjojmë. Është historia e vjetër në Shqipëri, është historia për të mbledhur vota, atje ku votat janë mbledhur gjithmonë me frikë, me intimidime, me tarafe, me fise, me të fortin e zonave. Dhe është e dy anshme, nuk diskutohet, po këtë herë, dhe me dhe në 2013, u teprua ca më shumë nga majoranca, dhe po të shikosh është tepruar në veri, dhe pikërisht, sepse në veri ajo nuk kishte fuqi elektorale ajsa për të fituar, nuk ndije i sigurt
ish kryetari i atëshëm i opozitës Zoti Rama, dhe po ta shikosh shumë interesante, disa raste ka përdorur ish funksionar, ish kryetar komunash, ish kandidat të Partisë Demokratike. Me CV të njëjtë, të fortësh, problematik, të kaluar kriminale, të mërzitur nga lënia jashtë nga Partia Demokratike në një periudhë të caktuar, i ka marrë, ka ricikluar me sukses në thonjza për t'i futur në parlament. Po është nevoja e tyre për vota. E kuptoj, po a mund t'i kërkojmë ti parlament që ka brenda këta njerëz? Është ajo që thaj, është hipokrizi, sepse Rama s'ishtë bërë këpjotin, madje një nga arsyet që kam betur për bojkot, tani është bojkoti kam betur në këtë fill, në këtë varet, në këtë fill që rakja e Stazimiri dhe kriminalizimi parlamentit. Dhe thot më sill në një ligj, po ligj mund të diskutoj, s'kam ligj që ta vërtetoj këtë gjë. Si do që parlamenti 91-92-shit, 96-s, 20 vite më parë, ka qenë shumë më i pastër nga pikpamja penale se sa parlamenti 2013-s. Do të sistemi, progres, thjesht çështje sistemit. Nuk është këtu që i voton populli, i voton elektorati. Nuk është majoritar. Bile, madje një nga premtimet tinzare, themi tani se nuk rezultoni sinqert, ka qenë do të bëjmë sistem proporcional sepse do pastrojmë japim, politikën nga... Jo, do t'i japim elitën e duhur popullit. Në base këtë elitë meritojmë. Dhe kjo është për të diskutuar dhe analizuar. Ka përshtime që meritojmë pak më keq, po. Mësari, për këtë pjesë? Jo, për të pjesë jam krejtësisht dakord me dy. Ajo që farë ndodhë në politikën shqiptare është që në gjithmonë kemi jetur në base dhe me iluzionin, për në base dhe me një vërtet që në gjitha rase demokracia unë ka prosperuar, ka ecur për inerci, me avin e brez e tjere, por ka avancuar, kjo është e pamungueshme. E kundërta ka ndodhur me legislativin. Pa me drejt, lutë ndërton një referencë me parlamentin e vitit 91 po 92, që ka qenë, jashtëzakonisht elitar për kohën, po edhe sot unë besoj që do të ishte shumë elitar. Progresivisht, ne kemi shkuar tashmë duke kriminalizuar parlamentin. Në qofë se merë në analizë, legislativin shqiptar dhe legislativin e vëndeve të rajonit, nuk ka asë një legislativ tjetë, për mos folë për vëndet në Oksiderët, nëse këto anë, nuk ka asë një legislativ që të ketë të koeficient kriminaliteti në rrath e ligjëvënësve. Ajo që ndodhë në Shqipëri, ka preku në fakt kuotat frikshme dhe në këtë pikpamje, unë them që kjo ndoshta është dështimi i parë, spektakular i kësaj qeverisje, sepse superioriteti moral, me të cilin kjo si qeverisje, premtoj që do të vinde në 2013, në fakt nuk vërtetua. Nuk vërtetua për këtë shkak, sepse në parlamenti shqiptar, në mënyrë të posaçme në radhë të mazhorancës, ka individët cilët janë me dosje penale si asirë në parë, por edhe në pjesë të administratës së dytë, të nivellit dytë, etjerë, ka individët cilët janë qartësisht identifikuar, jo thjesht nga policia shqiptare, nga policitë e vendeve fqinjë, si element me precedent penal, si kriminel. Në këtë pikpamje, them që pretendimi ynë për të pasur një legislativ të themi më të pas dhe tjetër, për mua është thjesht një iluzion. Do shkojmë në pak sekonda publicitet, kur të kthehemi do të vazhdojmë të flasim për drejtsinë, si mund bëhet ajo dhe a mund të bëhet ajo terapi intensive që ka deklaruar dje kryeministri Rama në këtë studio, vetëm me vullnetin e majorancës, pasi opozita deri tani vazhdon të bojkotojë. Reforma drejtësi ka nisur, do ta çojmë atë përpara me vendosmëri, do të kërkojmë gjithë përfshirje, por nuk do të ndalojmë dhe nuk do të lejojmë që askusht na i lidhë këmbët me pretekstin e gjoja pavarësisë së sistemit. Kjo nuk është një drejtësi e pavarur, kjo është një drejtësi e kapur plotësisht nga gjithfarë lloj interesash, përveç interesit kombëtar dhe interesit të popullit dhe të qytetarit shqiptar. Unë nuk di në ndonjë vend në një reform drejtësie të bërë pa majorancë. Unë di që ka vende ku bëhet bashkë me opozitën, ka vende ku bëhet edhe pa opozitën. Por e rëndësishme është... Opozitën kryesisht në diktaturë. A, po, sigurt. Flas për vendet bashkimit evropian. Që bëjmë pa opozitën? Po. Reform drejtësi? Po. Prekin dhe kushtetutën? Po. Edhe kushtetutën? Po. Kjo është rrugje e kryeministrit, ja? Po, që se referatë Hungarisë, dhe nuk besi se është rasti më i mirë.
në këtë rast. Dhe çështja e reformës së drejtësisë në fakt është pak problematike, është gjë shumë e mirë të luash të thuash që s'ka drejtësi, është korruptuar etj etj dhe në një farë mënyrë janë në sintoni me ndjenjat popullore. Por besoj që kjo majorancë i ka dhënë drejtësia ka nevojë për sinjale dhe për shembuj. Sinjalin ia dha që në fillim edhe ministri i drejtësisë Ala Leseis. Një sinjal për drejtësinë. Sa shembuj, themi, duke qenë vetëm pak si trup gjyqësore, diku te 300-350, duhet kuptuar që vetëm inspektorati i Ministrisë së Drejtësisë ka tagrin disiplinor për gjyqtarët. Dhe nëse ktheni pak në vëmendje muajin gusht apo shtator, mos gabohet, ka pas disa raste disiplinore të ndërmarrë nga Ministri i Drejtësisë, ku vetë Ministri i Drejtësisë është tërhequr në Këshillin e Lartë të Drejtësisë nga masat ekstreme nga 3 apo 4 gjyqtarëve. Mm-hmm. Dhe në një farë mënyrë, nëse Këshilli i Lartë i Drejtësisë ka luajtur tiki-taka me rastin e gjyqësorit, topin e ka ngritë, themi, Ministri i Drejtësisë. Mënyra se si konceptohet reforma në fakt nuk është taman, dhe të thuash që me që vendet e Bashkimit Evropian e kanë bërë këtë, do ta bëjmë dhe ne. Ne jemi në kushtet e tjera specifike, ku je në një proces për të afruar me Bashkimin Evropian dhe, themi, rekomandimet e Brukselit kanë peshën e vetë përmes misionit Euralius. Është Komisioni Venecia si duhet patur parasysh. Dhe tjetra është kjo që, do të thënë, qeveria ka 1001 gjëra për të rregulluar dhe për të bërë punën e vet në një farë mënyrë. Dhe ajo çfarë vihet në një farë mënyrë ka një qeft të madh, për të marrë me ato që quhet pushtete të pavarura. Duke thënë këtë, drejtësia ka 1001 probleme. Më kujtohet një thënie, më kujtohet emri i një avokati tani, që thotë unë mund të kem fytyrën e keqe, por kam fytyrën time. Në një farë mënyrë. Dhe rreziku është gjithmonë kjo, do të thonë kush do ta bëjë reformën drejtësi? Në një farë mënyrë. Pse kërkohet është domosdoshmë të bëhet një konsensus? Shiko pak me gjyqësorin edhe për ta përfunduar. Do të thonë ku është trupa më problematike e gjyqësorit në sistemin e drejtësisë? Është gjykata e lartë. Për cilën arsye? Sepse gjyqtarët gjykatës së lartë zgjedh politika. Dhe politika ka treguar që domthonë jo gjithmonë kërkon më kualitativët dhe më profesionalët, por kërkon më xhambazët, themi në një farë mënyrë dhe më çahilët e drejtësisë. Mm-hmm. Siç ka pas raste të nxjerrur edhe, ku don, njerëz që s'kan punuar si ditë në gjyqësor janë antar të gjykatës së lartë. Dhe në një farë mënyrë historikisht politika ka treguar që në përzgjedhjen e vet, ka dështuar për të dhënë drejtësi. Dhe në këtë sens është ai meraku gjithmonë që kjo reformë duhet bërë kujdesshme sepse çdo gabim që bën tani, thënë e vuan jo për një për dy, po ndoshta për një vite apo po e vuan për dekada me radhë. Pësëri, reformë do ta bëjnë ekspertët, tha dje kryeministri, propozimet ne duhet të miratojmë, prandaj jemi zgjedhur, kemi vota, duhet bëjmë reformë, nuk mund rrim në këtë gjendje sepse nuk vjen opozita, nuk është gjithë përfshirëse. Po çfarë reforme të duket që po propozon majoranca dhe ekspertët. Sepse gjykatësit po ata janë, trupa po ajo është. Çfarë mund të ndryshojë? Sa kapacitet ka ndryshojë me këto kushte dhe këtë vullnet politik që kemi? Jo, zoti Rama ka një drejt, në fakt, sepse ka një drejt ka dhe një fat madh, në fakt. Ka fatin sepse është në një gjatësi me opinionin publik. Sistemi drejtësisë është, themi, një sistem shumë problematik, shumë problematik. Madje nuk duhet harrojmë, nuk është një sistem, është pushtet. Është një nga tre pushtetet që çdo sistem ka. Në qoftë se zoti Rama i referohet në një vend i perëndimor, un kam në dijenin time, mund t'i referohet Viktor Orbanit në Ungari, por që un nuk besoj që është nga shembujt që ne duhet të marrim. Domethënë, ndonse ai është vend Bashkimit Evropian etj., një vend demokratikisht testuar. Un them që ne duhet të marrim shembull kur vjen puna tek reforma drejtësi në vendet mirëfillje europiane, pra që kanë një kulturë demokratike të konsoliduar, maturuar etj. Sepse për shembull, nëse marrim Italinë mike, që nuk mundojë askush, nga demokracitë të konsoliduara, reforma drejtësi që ata kërkojnë të bëjnë sot, është një reformë e cila mund të nisë vetëm në bazë të një konsensusi politik të parë. Pse? Sepse nuk po ndërhyet pa reformën në shëndetësi, e cila është, themi, një prerogativë e ekzekutivit. Nuk po ndërhyet në reformën arsim, e cila është një prerogativë e ekzekutivit. Po kërkohet të reformohet një pushtet. Dhe për të reformuar një pushtet, duhet që palët politike të kenë një konsensus politik për ta bërë atë. Sepse në qoftë se do të ketë, themi, aksione unilaterale,
në formën e propozimeve, konferencave, etjere, etjere. Unë jam i sigur që nuk do të bëjmë asnjë gjë tjetër, nuk do të bëjmë asnjë gjë tjetër, përveç se do të qëjmë sistemin e drejtësis në një kolaps edhe më thellë. Ju kapët me drejt, me shumë drejt më dje. Faktin që, ore, ne po kërkojmë të bëjmë një reformë. Që do thotë, kështu se konceptojnë ta reformën dhe me drejt, ajo do të jetë një reformë strukturore. Do ndryhim në kushtetut, duhet ndryhim në kushtetut, duhet në vështrimin tim, duhet po qëjmë liberalizuar edhe feminisma që sot e ka vetë ministri i drejtësis për të vënë lëvizje rastet. Pra duhet këtë disa institucion, unë jam dakord me këtë. Problemi është këtu që, këtu nuk është thjesht çështje një reforme strukturore. Këtu bëhet fjalë për një sistem drejtësie, për individ, për një koncept mbi drejtësinë, të cilin nuk mund ta reformoj asnjë reformë. Në qoftë se palët politike sot nuk plotësojnë kushtin minimal të merren vesh me njëri tjetrin për të bërë reformën drejtësi, ne do të endemi një rreth vicioz, ku pushteti gjyqësor do të kalojë nga influenca e njërës palë në influencën e palës tjetër. Dhe që në momentin tjetër që do vinë pushtetet, në base nuk do të kemi shumica tjilë cilësuara. Por, ataket surme ndaj pushteti gjyqësor, thjesht do të nërën kra. Ka ishtë. Gjyqtarë tanë, janë këta gjyqtarë që janë, me këtë të themi, nuk janë të ndryshëm nga shoqëria jonë. Po, është sistemi që i korrupton ata. Kemi sistemi nga bimë. Kanë bjarë dhe zotin Ramajt. Sistemi nuk është i koncept efimer. Sistemi në bëjë njerëzit. Pra, janë njerëzit që korruptojnë sistemi dhe sistemi me këta ras korruptojnë, vion të korruptojnë dhe njerëzit. Nuk mund të merët si themi një lëvizje unilaterale. Ne pas kemi sistem të korruptuar që na korruptojnë njerëzit. Po sistemi që është sistemi? Sistemi nuk është godin. Sistemi është individ. Pra janë gjyqtarët e shkallës parë, janë të apelit, janë të gjykatës lartë, e tjere, jo gjithë, këtë duhet të thënë. Këtë duhet të thënë, dhe që mos të djegim njomi me të thatin, e këtonë këtë mos të bëjmë, sepse vërtet pushteti i gjyqësorë në Shqipëri është shumë problematik, ka shumë korupcion, ka shumë paliqëmëri, e tjere, por është të sigur që brënda tyre ka dhe gjyqtarë të ndershëm, e tjere gjyqtarë me integritet. Pra, thelbi është ky, në qoftë se ne nuk arim në një pik takimi mes majorancës dhe opozitës për të bërë reformën në drejtësi, unë jemi bindur që ne nuk kemi bërë asnjë gjë. Thjesht, e kemi shliruar sistemin e drejtësisë nga domeni një rëspalë për ta transferuar në domeni palë tjetër. Por sistemin e drejtësisë do ngellet po aji. Po lutin e staj fjallën se luti ka diqka për të. Ja, vetëm për ta rikësy dhe njëra ty ku e njësë në fillim. Do bethen, qa do të thotë reformë në i farmë njëre? Se dhe këto ligje që janë, edhe këj mekanizm që është ndërtuar me asistencë të kualifikuar. Reformë do të thotë dhënje funde kulturës pa ndëshkueshmërisë edhe vetë brënda sistemit. Rastet kur prokurori, gjyqtari, i shkallës parë, apo dyta, apo gjyqtari i gjykatës lartë, dëshmojnë në dhënë që janë si gjithë qytetarët e tjere para ligjit, nuk janë më të baratë se tjerët. Dhe ka pasur raste, këtu ka munguar ajo qëfar, do të ndoshta mund të theksoj, ka munguar vullneti politik për të dhënë shembuj konkret. Se jep 4-5 shembuj konkret dhe shifet i si, do të ndoshta qëfar rezultat është do kesh në gjysorë. Më shumë transparencë, më shumë shembuj konkret, dhe nuk ka nevoj të përdorim, dhe nuk ka nevoj të flitet 10 vjetë për reformë. Ka nevoj vetëm për 10 shembuj. Jo, vetëm dy raste për të parë që edhe reforma në drejtësi është futur në ciklin e spirales politike. Kemi një tryezë të presidentit për reformën në drejtësi, ku palët bënë në kortezinë e rastit dhe nuk u pa asë një model, asë një dokument vijues, asë një tryezë vijuese që t'i merte ato materiale dhe do t'i këthente në një strategi apo në një program punë të më vonshëm. Kemi pastaj qeverinë që ka bërë vetëm një tryezë dhe është qesharake që opozita ka qene përfajsuar në atë tryezë me qëllim me një këshiltar ligjor të grupit parlamentarat, diçka këshiltar ligjor në PD. Dhe thënë, po marë pjesë, po s'po marë pjesë. Nuk duhet bëj reformë. Problemi është që në qovë se kjo reformë, atë që thë vasjari, është të reformosh një pushtet, bëhet nga pushteti tjetër, ekzekutiv, të arrojmë se do bëhet në një reformë që do të nërqoj për para. Njerëzit që të bëjnë këtë reformë janë njerëzit e sotëm të majorancës. Kanë qenë majorancë në vitet 2000 dhe i morën gjithë gjukacit për vete. Erdi në 2005 majoranca tjetër i morë gjithë gjukacit për vete. Sa për do të bëjnë këta, do të bëjnë komisioni i ligjeve, i përbërë nga gjithë socialistë dhe të LSI-së. Si që ndanë dy vëndet në KLD, një PS, një LSI, ashtu të ndanë dhe ato.
Pra para dhe kusht për mua, para kusht për mua është Komisioni i Venecias që ata e kanë vënë, por nuk e di sa dorë do të ketë në mbikëqyrjen e tij, dhe pse jo të ishte një komision teknicientësh jashtë fare politikës. Me një grup ekspertësh që do të bënte një material dhe t'i paraqiste palëve. Do ketë prapë ekspert majorancës dhe ekspert opozitës. Jo, i kemi ne 10 ekspertë, besoj që kanë një farë reputacioni dhe janë jashtë ndikimeve të forta politike. Megjithatë, edhe dje në fakt, edhe pas insistimit tim për t'i shtrirë dorën çik më shumë opozitës dhe për t'i dhënë fund bojkotit, ja çfarë tha kryeministri dhe as si mund dilet nga kjo situatë. Është e drejtë opozitës të hyjë apo mos hyjë në zgjedhje. E ka thënë këtë edhe para arsim. Në këtë pikë jam dakord me të. Zgjedhjet bëhen, kush forcë do të marrë pjesë në zgjedhje merr, kush forcë nuk do të marrë pjesë në zgjedhje nuk merr. Çfarë problemi ka këtu? Pse? Jo, problem ka se nuk kush, kush është problemi? Një demokraci funksionale pa pjesëmarrje të opozitës në zgjedhje nuk ka. Mos flasim për një parti njerëz, se ka shumë parti. E para, e dyta punë. Partia më e madhe në opozitë. Vendos të bojkotojë zgjedhjet, i bojkoton. Çfarë problemi ka këtu? Kush është problemi se kuptoj? Kush është problemi? Jo, më fal, problemi këtu është shumë i madh, edhe kjo qasje do sfiduese gati arrogante do të trama, është e papranueshme për një shpjegim shumë të thjeshtë. E kemi një nga kushtet e Bashkimit Evropian për të hapur negociatat, duhet konsensi politik. Opozit, konsensi politik. E kuptoni që ne jemi e vetmja demokraci në të gjithë demokracitë e lindjes që nuk plotësojmë ende në vitin 2014 një nga kriteret e Kopenhagenit. Marrëveshjet politike. Dhe nëse ti thua sot që po më mos vjen ka sfutet kjo parti, kjo sfutet këta të tjerët, tani lutem do t'i rikthemi lojës 23 vjeçare ne. Ka për reformën territoriale, nuk është se është fusha është e qetë, është e pastër. E ka për reformën territoriale, gjithmonë ka ngecur puna te reforma territoriale. Jo, jo vetëm jo, ishte në zgjedhjet lokale, ishte. Nuk futet në zgjedhjet lokale, thonë. Për arsye e reformës territoriale. Jo, nuk ka rëndësi. Opozita nuk u çmend të thotë papritur, sfutem zgjedhjet dhe jo, jo, në kryeministri, kryeministri mua më shqetëson, qase kryeministët nuk futen zgjedhjet, s'ka ndonjë problem, thotë. Si s'ka ndonjë problem? Në formë është penalizim, jo thjesht për qeverisën. Në formë ishte ekzagjeruar, por është debat i vjetër ai, po pra do themi që kemi ato opozitë në tjetër dhe u plotësua vendi këtu. Nëse me që jemi edhe në prag të përvjetorit të madh të rënies së murit të Berlinit, 25 vjetori, këto dy dekada e gjysmën që po bëhet, na kanë dhënë një mësim të madh. Do të thënë që vendi më shumë se për çdo gjë tjetër ka nevojë për atë çfarë quhet stabilitet politik. Në momentin që ka pasur stabilitet politik, ka pasur edhe stabilitet institucional, edhe rritje ekonomike, edhe mirëqenie për gjithë. Në momentin që ka munguar stabiliteti politik, gjërat kanë shkuar për dreq. Dhe prandaj është edhe një nga kushtet që përmendi Vasiari me drejt e Bashkimit Evropian, nuk është thjesht, do të thonë një këtë të bësh marrëveshje me opozitën, por thelbi i një sistemi demokratik në një vend pa traditë demokratike dhe pa konsoliduar, në një farë mënyrë është raporti pozit-opozit. Do të thënë, është një fjalë goje të thuash për shkak që opozita s'merr pjesë në zgjedhjet e çfarë. Ne kemi provuar dhe kemi parë se çfarë ndodh kur nuk shkojnë zgjedhjet mirë, ose çfarë ndodh kur ka një shpërpjestim të madh të themi të pushtetit. Dhe në këtë kontekst, do të thënë e mira e të mirave, o të themi se e mira e madhe është absolutisht në një opozit e fortë, një opozit konstruktive, një opozit që merr pjesë në institucion. Dhe dy palë të cilët kanë një mus për bashkë të rregullat e lojës. Dhe rregullat e lojës, alternimi pushtetit bëhet vetëm përmes zgjedhjeve. Dakord me pjesën që kryeministri kishte një formë jo shumë etike dhe jo shumë të respektueshme për publikun dhe aq më shumë për opozitën, por si do ta gjykonim ne një opozitë që thotë nuk marr pjesë në zgjedhje se reforma territoriale nuk bën pjesë e reformës territoriale? Kjo opozita për çfarë është në jetën demokratike, në jetën politike? Kjo është pasoja. Shkaku ka qenë opozita në këtë rast. Dhe të reformat territoriale është negociuar gorxha. Okej, Çamo të futen me hile politike për t'i marë, për t'i përdorur, po ju dhan, mund të përdore i precedenci, ju dhan 10, 7, 8, 5, njësi. Dhe opozita publikisht, apo jo publikisht, po që është e sakt, ka kërkuar nga 60 e ca sa u mbyll, dikute, me thënë, për 10 njësi më shumë është 3-4 njësi janë kontestuar. Dhe ky problem tani të kthehet në atë që thonë kolegën, në nyen e ngërçin e retron demokratike, kjo është të mërshme. Jo, në këtë ka shumë drejt, Arioni, dhe unë e kam shprehur disa herë që në rastin e reformës teritoriale,
opozita nuk kishte asnjë arsye, asnjë alibi të mos përfshihen reformë territoriale. U mendoj që majoranca u sol në mënyrë korrekte. Personalisht un pash një lloj tentacioni, një lloj intencioni në radh e opozitës për ta dështuar atë si reformë, për kalkulimet e saj, për arsyet e saj e tjerë e tjerë. Në këtë gjë nuk ka ç'të diskutohet. E megjithatë un them të gjë që nëse deri para vitit 2013 ne tregonim me gisht majorancën dhe i thoshim se është logjike në çdo demokraci, përgjegjësia kryesore për mbarvajtjen e jetës politike, për konsensin politik i takon shumicës. Edhe sot vlen e njëjta logjik. Përgjegjësia kryesore për konsensin politik, për klimën politike në vend është e majorancës. Pa duhet jemi koherent në qëndrimet tona, se nuk janë në fakt qëndrimet tona, por janë qëndrimet në çdo sistem normal demokratik. Majoranca thotë un jam zgjedhur për të punuar, për të marrë vendime, për të bërë reforma. Opozita nuk do të vijë. Çfarë bëjmë ne tani? Në rregull. Edhe një herë jemi duke thënë. Në rastin e reformës territoriale, un mendoj që është një përgjegjësi totale opozitës. Problemi këtu është që mbas reformës territoriale në Shqipëri, në parlament ka ndodhur ngjarje të tjera. Ngjarje të tjera të cilat në vështrimin tim nuk e përligjin, e nënvizoj nuk e përligjin bojkotin e opozitës nga parlamenti. Por jemi përballë një fakti. Atëherë mendoj që ky si fakt të zgjidhet, pra ky si etyd, ky si fabul të zgjidhet, mendoj që dora duhet shtrirë në të gjitha rastet nga majoranca. Kjo ndoshta në demokraci normale, aq më tepër në një legjislativ i cili dominohet në mënyrë gati shteruese, po e quajmë nga një majorancë si kjo e sotme. Edhe se opozita, majoranca e sotme ka vuajtur këto fenomene kur ka qenë opozitë. Rem Vasari, Arion Sulo dhe Lucid Rishi, faleminderit që ishit sonte. Në fakt folëm për analizën e javës që nga ngjarja kriminale e dy ditëve më parë. Folëm për krimin në rrugë, në politikë, në drejtësi, kudo qoftë ai. Titulli i emisionit ishte kur mbjell erë do korrësh furtunë. Ndoshta është momenti që të fillojmë mbjellim erë, por erë bashkëpunimi dhe gjetje gjuhet për bashkët. Natën e mirë. Program mundësohet nga Vodafone. Unë jam ready dhe shokët më thërasin i përgatitur, sepse